Ndërkohë Gabrielën e njohëm nga të gjitha këndvështrimet, para mbrapa, në të gjitha versionet e mundshme me tre djem, kaq të ndryshëm që doli në takim, tani dua të ftoj në studio konkurrenten e radhës, Gisela. Gisela, si je? Mirë. Si ndihesh në studio në përputhen? Shumë mirë, shumë studio e bukur. Je me fatë, se zakonisht i fusim njerëzit me sy mbyllur. A, po, sot jam me fatë. Për para se ta njohim më tepër Giselën në studio, dua që të ndjekim pak klipin e saj prezantues, që të krijojmë edhe një ide më të qartë, se cila është konkurrentja e dytë që i bashkohet panelit të vajzave që kërkojnë djem në përputhen. Më kanë mësuar që jem e rept në pastrim, edhe me meshkuj. Unë jam gati për të martuar. Ky ishte klipi prezentues i Giselës, që më korrigjoi ndërkohë që ne po ndiqnim insertin, se me sa duket, Gisela t'ingëllon më bukur dhe është italisht, besoj. Gisela ne kanë mësuar t'jetë ashpër dhe e tillë është edhe në marrëdhënie me meshkuj, dhe vjen në përputhen për ta treguar këtë, Gisela? Po, për ta treguar, se jam rritur edhe lindur në Gjermani. Nuk flas shumë perfekt shqip, po mendohem, edhe atje jemi pak më të hapura, më të ashpura me djemt edhe me gjithë njerëzit kështu. Prandaj. Mirë, cilat janë ato ekstremitetet që ti ke kaluar për të treguar ashpërsinë ndaj një djale? Për shembull, në ditë pas dite, në dating, kur jetë qikë më e hapur, më e ashpur, më... Unë thash e rept në klip. Okay. E rept quhet në gjermanisht streng, edhe quhet më strikte, kështu. Ja, edhe jam qikë më strikte në përgjithësi. Okej, okay. Nida, si të duke ty, Gisela? Shumë e bukur. Dy vajzat e para janë vërtet shumë të bukura. Janë vërtet shumë të bukura, shumë interesante. Është një vajzë që besoj do i sjellë shumë emisionit, sepse është e lindur dhe e rritur jo në Shqipëri, pra ka një mendësi edhe ka një mënyrë të bërit komplet tjetër dhe ndryshe nga që kanë vajzat zakonisht në Shqipëri, por shpresoj që të mos në i rash këta qunat, vetëm që të nuk kuptohen në Shqipë. Ja. Ti gati për të martuar. Atë po kërkon të thëj. Në më shqyrë të erdi busqeshe aty. Të erdi busqeshe aty. Po dëgjoja, po shikoja. Të më mërzita me Gabrielën, tani të duke sikur të apën dyër pak me Gisela, në? Ledio, ti si me ndonë. Jo, unë si jam mërzita fare me Gabrielën, thënë drejton. Po zjedhja asaj, kështu që unë e respektoj. Jo, e di për qa mërzita, jo mërzita me Gabrielën, po... Në me thëmë vendosi në një... Për një sekund, më kupton, vendimet për një sekund, dhjetë që janë vendime edhe nxituara më një, apo jo? E bërë zgjedhjen e durë. Jo, u mërzite, po... Jo, së mërzita, sinqerisht. Okej. Po që kështu në apërshimi e fiks, po më duke si kolumbiane, si në Kolumbia. Aurelio, thua e troqa, do duhet të kështë zgjedhur ty Gabriela. Jo, sinqerisht. Jo. Se kohë njësoj e keni pas të tre, ma di ti këndirë më shumë nga të tre në takime Gabriela. Sinqerisht. Në paraqitja fizike të Gabrielës, sinqerisht që ata në gjithë dhe publiku, gjithë ata që më njojnë, të të atin të gjë, është format i prerja femës që unë nuk do dilja asë një. Nuk do dilja? Nuk do dilja, prerja fizike që unë nuk do dilja asë një. Eo, pësa? Se jetoj në Spanjë. Apo të shi... Ajo si shpirt, ore, shko si është. Apo të bërë dhe ti si puna zë i përstërni, kur s'ka fi do të rushë, sa ishte i papjekur, më duke, të përës, nuk e kuptove, prita shpjegoj dhe një, mija përnda shpjegoj. Jo, unë e kuptova, pa. Shikoj një sekund, si shte ti për mua, që nuk është loj djali, ndoshta ti si jam mësua me një loj tipi, si mua që mund të jemi turshëm, të jem të pëlqen një loj tipi, të njëti një po të them dhe unë, që fiziku jotë, prerja jota nuk më pëlqen, nuk është për mua. Kush po të detyra? Po sa të detyrim tani, po s'po bëjmë a betë detyrimin, apo bëjmë tjerë bisedim tu. Po mirë, në thuaj pak qërë preferenca shketi. Po ja për shumë vajza në Gjermania, që është gati për martes,
Çiko, Aurelio duke di tamam se çfarë kanë mendje, po mua më duket sikur janë dy fizike pak të ngjashme, ti më sinqer. Po, është njësoj. Dashka pak më kontinentale, Aureli. Nuk i do aty afër detit se ka se i kthehen në sirena dhe ikin pastaj. Hajde ti kapi, ëh, Aurel. Po. Ndoshta edhe nxitojmë që shprehem për Gabrielën se po flas fizikisht, apo e gjykoj fizikisht, nuk e gjykoj dot në bisedë, se nuk kam biseduar akoma. Dhe bisedat që më bëri, më vuri në sikletë njëra tjetra. Dhe i këna një rgoja shtërmë të ashtë. Dhe ta si e komenton të këtë qëndrim të Aurelios? Mendon se është pak një... Vetëm për të vendbrojtur, pra për të bërë një... Një për hakmarje vogën nga refuzime? Sigurisht, sigurisht. Mua më duket Aureli një djalë që merë flakë shumë shpet, por është shumë e kollajt për ta qetësuar. Të gjithë të përshtypje kam, por nuk është ashtu. Ata që me njojnë e din që jam personajë me i qetë që mund të njosh. Po jalëm komentet të tjera, nuk ka problem. Po kështu dukem në prerje dhe në kur jam takuar në audicione, me starin shumë më ka thënë dhe Olsa më thoshtë, Aurel, ti ke një temperament që si ku shpërthen, nga ditë e parë, dhe ditën e fundit, nëse shpërthej njerë, unë një këshu nga këj program. Aurelio, ke mund si ta mendosh dhe njerë, dhe të duaj nga një koment nga të tre ju për hyrjen e re, se di që akoma jeni shumë të zjartë për diskutimin e Gabrielës. Që është yllë dhe meriton të ketë komentet të zgjuara. Më duket shumë interesante, më pëlqenë. Në bitë gjitha shumë e busqeshur. Po vajzë për shpi më duke. Bëjë punë shpi. Këtë i stagje që e Gjisela? 21. Jo, së wait harova, 31. Ja, 31. Tash Allah, Allah, 21. Të fakt me një mërë që tash, gëtë sa një regatuan dhe, Gjisela. Okej. Êshtë profil shumë i bukur, vërtet Gjisela. Edhe të dalësh në takim e Gjisela, më kalon shumë bukur. Se dhe duhet ta mësosh pak edhe me shprehje gjëra, madje mund të të bëj dhe shprehje që... Ndoshta ty të duken sikur do të ofendojnë, por në të vërtet ajo nuk e ka ashtu. Faleminderit. Neda? Miki, duhet të pyesja Gjisela nëse mundem. Ti në marrëdhëniet e tua të shkuara me djemë, ke patur rastin të kesh një djalë, je njohur ndonjëherë me një djalë shqiptar, apo kanë qenë gjithmonë gjermanët tuaj? Asnjëherë, tani është hera e parë që kam njof djarë shqiptar, edhe nuk kam dalë kur me djarë shqiptar. Kisha 6 vite lidhje me një Amerikan, kemi bashkjetuar, edhe tani jam 2 vite single, edhe desha një shqiptar tani, që jam në moshën të martohem dhe këshu. Shofim që do. Në vëthën ti shef edhe eksperiencë ke bërë me qunat e huaj, për të martuar, për të kërë familja do me qunë shqiptar. Po, jo, unë thash, nuk më përqenjë shqiptarët, normalisht, thash kur isha më vogër, tani më duke tani interesant, për para nuk kisha qef, sepse shqiptarët atje në Gjermani janë shumë qikë mëndje mbyllur, nuk u përputha, se jam shumë e hapur edhe shumë free, edhe ndua burin free. Gjithsela djemë të deri tani të duke të kanë potencial, apo je duke pritur shumë e pa durim për hyrjet e reja? Sigurisht për pres hyrjet e reja, po quni në mes më përqenë. Bësë qeshja. Okej. Okej, mos i lënë shumë gjatë këta të dy të flirtojnë dhe ndërkohë mos i lënë dhe Gjiselën të presë për të parë hyrjet e radhës, do të ndjekim tani skedën e konkurentit tjetër. Vedat Sulejmani, 34 vjetë, që një horoskopit virgjëresha, profesioni berber, parukier, i martuar më parë po, romantik edhe po edhe jo, për dashurin i falë zemrën të kënjë vajzë pëlqej busqeshjen, numri fëmive që dëshiroj të kemë është 5 mes parave të dashurisë zgjedhë dashurin, personajë shqiptar publiki preferuar është Dua Lipa, numri partnerve që kam pasur njetë mbi 20 dhe numri këmbës 22. Ftojmë me shumë emocion Vedatin! Vedat, mirë se erdhe. Faleminderit. Reatoa aty me konkurentët e tjerë një kohësisht edhe kundërshtarët e tu, kujdes mos më miqësoni shumë. Neda, si të duket Vedati? Vedat nga je? Nga Shkupi. Nga Shkupi, është shqiptari Maqedonisë Vedati, po? Nga zemra e shqiptarisëve. Nga zemra. Mirë se erdhe dhe më bëhet shumë qefi Megi që kemi një djalë, një shqiptar të Maqedonisë këtë sezon. Mo më bëjt qefi se dherë tani hoqi bandën ledjo i mori në qaftë të gocat me ato syteve që i shkëlqenjë, të pak në tani të marri vëmëndjen bjond lëgu i Vedatit se ka ndalë në modë dhe bëhen dhe shumë të famë shumë. Ka një fatë shumë të madhë që nuk isha ma herët që e zgedhe Gabriela këta se sigurisht dhe ta kishë ndri shumë me indjen. 100%. Se që do bëjë ndryshet e? Dhe ti pëshën ndështë ta ma shumë emocione. Si për shumbull?
I pak më specifik. Mendoj se ta kisha dhënë një energji shumë më pozitive dhe më të fortë. Për ta ndryshuar mendjen. Dhe Vedati duhet ta di se çfarë flet, se edhe në skedën e tij, Vedati ka patur marrëdhënie me 20 vajza në të shkuarën e tij. Pra mund të themi që Vedati është i suksesshëm me vajzat. Çfarë do një vajzë? Çfarë do të suksesshëm ti? Nuk ka të jesh i suksesshëm me vajza, por thjesht të marr nga një vajzë atë që dua dhe t'ja jap atë që don. Çfarë do ti nga një vajzë? Çka duan te një vajzë? Aha. E duan sinqeritetin dhe besimin. Po çfarë duan vajzat tek Vedati? Juve vajza ja mbush mendjen Vedati se dikush e ka patur 20 partnere? Deri diku. Meqëse domethën kam pas më shumë se 20, po vetëm një herë jam kënaqur dashuruar. Kështu që po atëherë ke numri 2 do të jetë numri i fundit për mua. 19 herë ke bër fan e luajtur. Vetëm një herë dhe numri 2 do të jetë i fundit, shpresoj. Okay. I don't like players. Çfarë thua lidhja? Kush është lidhja për ty? Po lidhje mund t'i kushtosh shumë kohë që tani një muaj kemi qenë që gjithë. Po dikush mund të jetë 1 vjet me të. Kemi përputhur, kemi ikur secili në rrugën e tij, më kupton? Po mund të jesh 1 vjet me të dhe mos të pritesh asgjë. Dëgjoj çik, ti mendon se çfarë përshtypje mund të krijoj, nuk e di. Goca duhet të hapi për ligjën. Kur shikojnë atje se i vija 20, se nuk e di sa kishin çon atë, unë 1 kisha, nuk e di. Mbi 20. 10 kisha për. 10. Hajde. Po ti sa kish? 3. 3. Më kupton? Ti bën normal. Tani nëse ja bëj pyetje Gabrielës, a do të ndon të diçka me provumë në çun? Ja, ja, pyesim Gabrielën. Jo, një tasosi. A e kish provu me një djalë me pas diçka apo do të jetë më sigurt me dikën sikur unë se çka du? Se për shembull po ta provoje me ti, kam me provu, më thoi za. Kurse me mua e din se çka don. Shiko. Okej, mirë. Tani kemi diun se çfarë dua me ty. Në atë aspektin se ti unë nuk jam në çun që ti do të më provosh mua. Po. Nuk do të premtoj në folia të mëdhoja. Unë e di se çka i di aftësitë e mia dhe e di se çka du. E di ku më arritën. Unë nuk do jem me ti vetëm me provu atë hesmi bashk. Në atë moment çka unë të ngjej ti dhe ti më ngjen mua, unë e di se çka du. Kurse me dikën tjetër ta provojna, atëherë hala nuk jeni të gatshëm për me pas një lidhje serioze. Neda, kemi një grup çunash që po bëj një kështu luftë gjelash. Se kush ka numrat më të mëdhenj, sikur të jenë vezë dhe jo vajza, se për këtë gjë kanë ardhur edhe në përputhen, si e shikon ti këtë? Nuk mua pëlqen fare si skenë, sigurisht. Nuk është një skenë e bukur për në më thënë, vlera juaj dhe aftësitë tuaja, unë të paktën nuk mendoj që matet se sa vajza keni patur ju. Vedati po thotë një gjë shumë të zgjuar, edhe ju nuk po ja vini veshin. Thotë, unë këtu kam ardhur me godijet përqendruar dhe nëse një vajzë më pëlqen, e di çfarë dua dhe do punoj që ajo gjë të funksionojë. Pra, nuk do filloj një lidhje për të parë se ku do më çoj. Kështu që Vedati ndryshe nga ç'po kuptoj nga çunat e tjerë, ka ardhur me godijet përqendruar për të parë se cila vajzë është i shërben fjalën çike pa në kuptim. Që nuk shkon këtu, po cila i përshtatet konceptit që ti ke, për atë që ti ke ardhur këtu. Dhe mendoj që Vedati këta djem do t'i vë në shumë vështirësi për sa i përket gocave. Sa ka qenë lidhja jote më e shkurtër? Më e shkurtër. Më e shkurtër. Aha. 3 muaj. 3 muaj. Lidhja. Po kur i ke pasur 20 më vëlla? Kur i ke pasur 20? Është vetëm pas për 20. 34 vjet kam. Apo 20? Kam pas 3 muaj, 4 muaj. Po ti ke qenë dhe i martuar, po këto tjerat kur i ke pasur apo i ke pasur gjatë martesës? Tani loli. Atëherë gjithë ato do i kuptosh me kalimin e kohës. Gjitha, do t'i këptësh me kalimin e kohës. Mor, Saro, se është blonjate, da. Se mërë do të kalan nga brunda. Vajzat, kur hyri Vedati dhe kur zbuluam skedën e ti dhe më konkretisht në umër 20-ën, po t'gjoja që filluan diskutonin me njëra tjetërën që, o, jo, është lojtar, nuk e duam një lojtar. Me që do duket se Vedati ka shkaktuar të razira me hyrjen e ti në studio dhe më duket se nuk ka vendosur edhe djem të pak në pozita punë, shpresojmë që tani mos ta keni mendjen të shtoni numrat, po të bëni për vete vajzat që kemi këtu. Ndërkohë për të shtuar një gjel tjetër në studion ton, do të vi skeda. Armando Banda, 36 vjet, shenja horoskopit binjakët, profesioni international business. I martuar më parë jo, romantik po, për dashurin, iki deri në hënë dhe kthehem sërish në tokë. Tek një vajzë pëlqej varet, numri i fëmijëve që dëshiroj të kemë është 3, mes parave dhe dashurisë u zgjedh dashurinë, personazhi shqiptar publik i preferuar, Noizi. Numri i partnerëve që kanë pasur në jetë 3, numri i këmbës 40-41. Me ne në studio Armando. Si erdhi Armando?
Mirë se gjeta. Hajde për higher. Si ndihesh? Me thonë drejtë pak e emocionuar. Duke që je emocionuar se ke ardhur për goca dhe gjëja vetme që s'bëre kur u futesh hidhje njërë syt nga vajza. Përshëndetje goca. Dukeni shumë bukur sot. T'pëlqejnë? Po shumë. Ne dasë të duket, Armando, me që po bëjmë, se është vërtet puntata e parë, është, pra është fillimi akoma, është prezantimi i konkurentëve, duket pak e cekët, kur diskutojmë vazhdimisht si të duket, por gjithçka që mund gjykojmë deri në këtë pikë është pamja. Absolutisht, Megi, dhe ka diçka që mund të gjykojmë në këtë pikë, që është për shembull energjia që këta djemë na japin kur hynë në studio, dhe Armando më dha një energji shumë pozitive, një djali që ishte i busjeshur, një djali sportiv, i veshur shumë këndshëm, pra ka një kombinim shumë veror edhe shumë më pëlqen Armando, me të paktën me energjinë që na dha. Dhe këtë vit, Megi, më pëlqen shumë që çunat kanë një moshë të pjekur. Pra, po, Armando është, ti the që solli një energji shumë të freskët, mund të themi, por fakt është deri tani konkurrenti më i madh në moshë është 36 vjeç. Faleminderit që për komplimentin. Nuk i ta marrësi komplimenta. Patjetër që është kompliment. Unë mendoj që nuk e di të pyesin pak vajzat. Do ta bëj një pyetje të Armandos, tamam, që është kompliment apo jo. Është 36 vjeç. Pse je akoma beqar? Ça? Pse akoma? Nuk do të thon akoma, se un kam qenë lidhur. Kam qenë lidhur, po tash i kam 2 vjet që sa kohë ke qenë? Sa kohë kam qenë lidhur? Gati 3 vjet. Kam bashkë këtu me atë. Po pse je ndar? Po kanë qenë ca probleme personale, familjare edhe për këtë punë kam ardhur këtu se unë nga që jetoj në Gjermani, nuk është shumë kollaj të njohësh ndaj vajzë shqiptare atje. Edhe me këtë në fundit. A mendon se do ta gjesh dashurinë e jetës tënde kështu? Besoj se po. Gisela, ti ke qenë shumë e heshtur. Dua të di konkretisht për Armandon, meqense ishte edhe hyrja e fundit, si të duket? 36 vjeç në kërkim të një partnere në përputhen. E shikon, e vlerëson pjekurinë e tij, pra është avantazh që të ketë një njohje me ty, apo është një këmban alarmi që pse ky djalë vazhdon të jetë beqar dhe kërkon një partnere në një program dating? Jo. Unë nuk mendoj që është diçka e keqe kur je 36 vjeç edhe je single, mund të jesh edhe 50 vjeç edhe ndahesh edhe je prap single. Prandaj edhe mund të kesh mund të kishe pas një lidhje shumë të bukur 20 vite, prandaj nuk thot asgjë për mua. Më duk shumë interesante edhe sepse jeton në Gjermani. Nice. Por nuk është diçka që duhet, pa tjetër, po e ka në base mentalitetin pak si unë edhe mendon në base pak si unë. Se mendoj, jemi pak ndryshe, mendoj. Që ti jetosh jashtë dhe të kesh të njëjtin mentalitet, a kupton, ose të jashtë? Po. Mund të ndryshoj mentalitetet. Po, vërtet. Se s'është thënë se ai jeton në Gjermani në një shtet me ty dhe duhet të ketë mentalitetin po të njëjtë. Okej, vërtet. E ka për çfarë ti se me mua pa kohë. Edhe ledi ti ishe ndar nga një lidhje distancë, nuk duroj dot distancën. Ja që bëhet sa llogari, domethënë ti e di më mirë këtë. Duhet të ta dëgjosh edhe me vëmendje Giselën çfarë do të thoj. Se edhe nuk shprehet mirë, mos u kap një direkt me atë pjesën. Për piqu, jep i kohë me vëmendje, okay, me qartësi. Gisela, me këto luftra dhe vogla mes çunave dhe një vëzhgimi shumë sipërfaqësor që ti i bën aty nga karriera jote. Nëse unë tani do të thoja që ti të ftoje njërin prej djemve në një takim 4 minutësh, po e dëgjuat shumë mirë, këtë sezon e do të rikthejmë takimet 4 minutëshe. Është në fakt një metodë shumë e mirë që ajo bindur që gjithë nostalgjikët e pëlqejnë. Një çift do të vendoset përballë njëri tjetrit nën presionin e kohës. Kjo mbasi i bën të jenë edhe pak më produktive dhe ta përdorin maksimalisht kohën që kanë për të njohur njëri tjetrin. Prandaj Gisela, unë doja që ti të bëje zgjedhjen tënde dhe ne t'ju ndjekim në një takim 4 minutësh në studio. Po. Do zgjedhja, nuk i di emrat akoma. Armando? Armando. Armandon. Do zgjidhe Armandon. Armandon. Okej, okay. Nuk e prisja do zgjidhe Armandon. Mendoja që do ishte zgjedhja lehtë, jo? Prej buqeshjes. Po më theu këtë. Po, kemi kohë akoma. Kemi kohë. Nuk e prisja, ishte një gjë e papritur për mua. Po, unë jam natyrë shumë e papritur. Okej, atëherë Armando, si kavalier jashtëzakonshëm që je, të ftoj të marrësh Giselën dhe të shkoni të pozicionoheni tek këndi i takimit 4 minutësh. Se mendon që erdhi kjo zgjedhje? You smell good. Era mirë.
Në base, sepse, okej, Armando është djalë shumë interesant, me një buzëqeshje shumë të bukur, besoj që hynë tek shijet e Gjiselës. Gjithashtu e ka dhe ajo. Por ndoshta edhe për të, kodion, për të hequr vëmendje nga dikush tjetër, për, kodion, për të avën pak në pozicion lufte. Okej, mos ti ndërhy më fare në mendime as njërit as tjetrit, Armando unë të ftoj që ta marrësh Gjiselën si kavalier i vërtet që je dhe të shkon rituleni te këndi i takimit 4 minutash. Si ndjesh? Shumë mirë, shumë mirë, po. Qis, je. Yeah. Shumë mirë, shumë faleminderit, duke shumë i bukur. Faleminderit, edhe që i duke shumë i mirë. Edhe, gjoma që pa që e ti the, është era parë për ty me i djallë shqiptarë. Po, oh, është era parë për mua. Si ka mundësi, si ka ndodhë kjo kështë? Ja, s'ke pas interes për djallë shqiptarë? Në Gjermani nuk ishte rastruar që të njofë një djallë shqiptarë. Okej, okay, ka shumë shqiptarë atje, po nuk e di, isha gjash vite në një lidhje. Në ato kohë nuk shef, në sigurisht, edhe për para dhe mrapa s'kisha nuk u rastësi. S'ka rastësi. Ti jeton atje, apo? Unë jetoj në Stuttgart, po. Në Stuttgart? Po. Sa mirë, unë jetoj në Düsseldorf. Düsseldorf, jemi pak më largë. Po, qik largë, ja. Qik, ca i bje. 5 orë, më duket. Ma afës a Shqipëria është një, za më shkëtë në Shqipëri. Po që do të bëje ti për shemu, ja do një vësh në e djenë tjetër, njona nga të quna që dali këtu. Po. Edhe jeton Shqipëri. Po. Që do bëje ti, do bëje në Shqipëria, do shkëtë do i merë dhe prisje që djali të vinë në Gjemani? Nuk e di akoma, por mendoje mund të bëjmë gjysë për gjysë në verë, si për është kohë e mirë. Ta dash, do vi gjysë bujknej, gjysë muaj ndej, bja. Kur është kohë e mirë në Shqipëri, edhe në ja, okej, okay, në dimër, në Gjermani nuk është mirë. Nuk përqenë. Dorim Shqipëri. Dorim Shqipëri, nuk e di, jas. Por, në punë, besë se e punë atje në Gjermani. Po, jam real estate agent, shes shpia edhe apartamente. Ah, okay. Edhe kam një studio në time që bëj art. E ke kompanin tate ti, ose je punëtore ti? Jo, jam business privat. Po. No? Edhe kam studio në time që bëj art, abstract art. Po. No? Edhe i shes pikturat online. Ah, sa mirë, shumë. Ja, also pikturat e shes online, kështu është çiksi hobi im. Po. Por e bëra çiksi biznes e vogël. Do të thotë e ke pas profesion. Jo, jo, jo. Ishte pasioni im kështu. E ke bërë hobin, e ke bërë. Ja, ja, ja. Punon tat. Shumë bukur. Po, po, po. Ti çfarë bën? Atje? Un kam një biznes që me logjistikë që transportoj këto kontinuerat nga Gjermania deri në Kinë. Ah, okay. Më bëj transport, në më thënë logistik. Logistik, ja. Ok, është biznes privat? Po, ose kam kompanin time. Ok, ke studiuar, apo? Jo, unë kam profesion, kam mësu i gjithë tjetër, kam bë profesionin ke Mercedesi, në Stuttgart. E ja, dhe është e Afaltabach, po. Ja, sorry. Në po dhe gjoni, s'ka që se na i lafe që se ti pësaj vetëm për që ta fe, pësaj. Se dhe unë nuk e të di se edhe unë kam 33 vjetë që kam hikë nga Shqipëria. Ah, okay, oh. Këtë vesha të pyqa, kur hikë, sa vjesh ishe? 90-ën kam hikë, kam linë në Tiranë. Ah, edhe prindit që mi? 90-ën, dhe më thëmë ambasadë. Ah, e prindit, ah, okay. Po, sa vjesh ishe? 36 për harrove. Jo, jo, në 10-ën? Aha, 3 vjeç kam qenë. Ke qenë vogël. Okej, okay, ke hikë me prindrit, nuk jo vetë. Me prindrit kam hikë. Okej, okay, okej. Okay. Edhe prindrit e mi kanë ikur 90-ën me ambasadat, janë nga Tirana të dy. Kanë ikur me ambasadat, edhe unë jam lindur 92 pastaj në Gjermani. Më thon janë po. Çfarë jam aty? Do të jam përputhur në Gjermani. Po. Ka ka të dy ka bukur. Po, faleminderit. Shpresoj që do të më kuptosh edhe po, të tjerë. Po, do të kuptoj edhe pastaj. Sa herë nuk më vjen një fjalë ose kështu po. Jo, vetëm pa më hak fare, mund të folësh e qet. A dhe mos këtë turë përshur, se jo, jo, rrugullojmë që dy. S'kam turë fare. Shumë bukur. Je shumë e onë me të mdredo, dhe gjojmë me bo më bëjt tani këtu, me ty. Po, shumë nice. Edhe ke përshishë shumë bukur. Falim deri, edhe ty. Shumë falim deri. Edhe, sa vite ke single? Single kam tani pak më shumë sa 2 vjetë, i kam kalu 2 vjetë. Okej. Okay. Edhe, ja, sa vite... Thash, se nga që kam provu eksperiencën me vetëm me tuaj me të ndërtë lidhje me shqiptarë, do shqiptarë kam pas, gjithashtu si ty e kam dhënë problem që nuk gjejnë shumë kollaje shqiptare vetëm në Shqipëri. Ja atë në Gjermani. Ja. Edhe prandaj thash do të provoj këtu. Okej, okay, atëherë ishte nuk ishte shqiptare ajo. Okej, okay, koha mbaroi, kaq ishte takimi. Faleminderit. Nuk do të lëvizni nga vendi, do të vazhdoni të qëndroni aty ndërkohë që marrim shijet e para të takimit. Nga nun? Me ju. Ah, ishte shumë nice, natyrshëm, ndjeva mirë. Ndjeva shumë mirë. Ishte gjithçka që më të prisje nga një takimi parë? Po,
Në rrethana të tilla? Tani në takimin e parë janë ato pyetje të para që duhet t'i bësh, prandaj është gjithmonë kështu si si quhet, si katalog question, katalog, edhe të pyesësh, pyesësh, pyesësh. Edhe po. Pyetje që bëhen gjithë normale. Po, un ishte shumë natyrshëm kështu. Okej, okay, ta nisim nga diçka që nuk ju pëlqeu. Gjithsela ti e para, se nëse filloj me gjërat që nuk na pëlqejnë, kemi më të thjeshtë për t'i rregulluar pastaj dhe dim gatja fillojmë. Marrim gjërat të shtruar. Jo? Deri tani nuk mund të them diçka keqe. Okay. Armando? Asun gjithashtu nuk them dot shumë vajzë mirë. Më pëlqen si pamje, edhe si të folme, si të sjellme. Është edukuar, duket. Shumë bukur. Neda, nuk e dija e vure re dhe ti këtë gjë. Pam tre takime, blind date, pra me tre konkurentët e parë dhe Gabrielën, që duke se Gabriela duhet të janë zirë të fjallët me grep, dhe pasaj kemi Armando në një takim me Giselën, që duke sikur nuk donë të që të përfundon të takim, ja ishte i etur për të folur dhe për të mësuar më shumë për Giselën. Pikërisht, Megi, me këtë takimin që pam, erdhi keq që kemi rikthyer takimet 4 minutëshe, se mund të rria gjithë ditën duke i dëgjuar këta të dy. Është e çuditshme, po ndonjëherë kimia bën veten më një herë, ti ndihesh sikur me tjetrin përballë ke kohë që njihesh, të vë tjetrin përballë në një reati të çuditshme dhe të paktën mua këtu kjo më erdhi. Ishit rehat me njëri tjetrin dhe nisët marrëdhënien. Mundova edhe pak të heqim emocionet e kësaj. Po, e nisët marrëdhënien pa asnjë lloj paragjykimi, sepse në takimin e parë që pash këtu, që në sekondat e parë u fol për këto janë limitet e mia, mua nuk më pëlqen kjo, mua nuk më pëlqen ajo. Dhe sa ju e nisët shumë bukur, edhe të vjen keq deri diku ta pranosh, por që fakti që ju të dy jeni rritur, sepse për surprizën time edhe ti që ke rritur Armando në Gjermani, pavarësisht të folurës shumë të rrjedhshme dhe shipes shumë të pastër që ke, ndonjëherë vjen edhe pak ai theksi i Tiranës. Për surprizën time, ju të dy e keni atë lloj mentaliteti, mendësie do preferoja unë të thoja, ndryshe nga çunat që dhe gocat që rriten në Shqipëri dhe e tregojnë në takimet e para. Shpej sepse Armandi pati një lloj takimi që unë dhe Çuna nuk e patëm me Gabrielën. Ne ishim si të foleje arzës, më kupton? O, Aurel, po, ta ishë vënë bandën të syri, jo të goja, pra. Shë të mbaroj, të mbaroj. Ju nuk shikonit, jo se nuk ishë të nuk shikonit. E di, po, të mbaroj. Kur të mbaroj, më këthe një përgjigje. Armandi është shumë djallë dhe jashtë fola shumë i komunikushëm. Ka një loj atike shumë të bukur të sjellje, se mënyrën si fletë. Nuk ke ka të bëjë se është rritë Gjermania apo jo. Është ajo që e thashë në fillim të pjesë e prindërve. Po dhe vajza ka një etik shumë të mirë të foluri. Po nuk është e thënë që a mund të shkoj vetëm me Armandin. Mund të shkoj me mua, mund të shkoj me Vedatin shumë mirë, mund të shkoj me Erisoni, mund të shkoj edhe me... Ledion. Mund të shkoj me gjithë me Ledion. Po jo, duhet provuar. Mirë tani për situatë. I një të dojtë takimi, të tentoj të api dhe Gabriela, me nga ne. Dhe të shkosh këtë zjeti Gabriela. Disi po më dukesh si Aurel mua, po më dukesh pak si nga ata që vetë nuk duan gjë për vete, po edhe tjetëri mos ketë gjë. Keni jo, gjithë pa gjë. Jo, nga ata që ratër meti u prish shpje njëri qante tjetëri, pëse që u prish ati tjetëri, po më prish vetë mua. Jo, nuk është ashtu, po më keqë kuptoni. Ashtu? Është që duhet i kemi të gjithë njësoj gjëra. Okej, atëherë Gjisela dhe Armando juftoj që t'ureni në vëndet tuaj, faleminderit për takimin. Shumë faleminderit, normal që bërë që e t'ju. Thanks. Asgjë. Po gëzova, shumë faleminderit. Faleminderit. Armando, me këto flokë të patinuara, kështu si djali mirë, Armando. Hajde, yre urte butë, ti, po. Me gjitha të, unë mendoj që kemi një përgjigje pozitive, pra takimi juaj ishte mund të temi një takim produktiv? Po. Një takimi mirë. Po, shumë e mirë. Ju jeni të lumtur dhe ne jemi të lumtur për ju, për një person në këtë studio nuk është i lumtur dhe është Aurelio, por Aurelia, do të them sërish të këty, sepse tani do të vi në studio konkurentja e radhës. Surpriza nuk kanë mbaruar për para se ajo të vi në studio, të ndjekim klipin prezantues. Të pasuroj zemrën, nëse e ke të ndryshkur. Edhe në modele dim të dashuron,
jam gati për të martuar. Gati për të shëruar apo thyer zemra në studio, Saidja. Saidë, mirë se erdhe. Mirëgjeta. Aureli, gati të më shikosh. Ua! Saidë, si ndjen? Shumë mirë. Sa emër i veçantë, Saidë? Faleminderit. Sa ka vendosur të emër? E kam emër të rritur. Kam shumë emocione. Kam emrin e nënës. Emër gjyshes. Emër turk. Kapsula blu tia. Shumë bukur. Faleminderit. Pak si turke, Saidë, ne dashur duket ty shumë pamje të parë. Duket fiks si ngjyra, është edhe karakterialisht më duket goc me shumë ngjyra sepse edhe portreti i saj thot shumë. Kam përshtypjen që duhet të jetë e re në moshë, relativisht e po, 22 vjeç, ha? 22 vjeç. Pra është një flat freskie që vjen dhe që sjell në studio, po më bëre kurioze pse me goditjet përqendruar tek Aureli. Po, pëlqen pak si tip, me sa pash, edhe dua ta njoh më shumë. Okej, okay, meqense deri tani, unë mendoj që ne kemi shumë qartë se si janë pozicionuar konkurrentët që kemi, pra vajzat dhe djemt. Djemt i kemi që flasin shumë, ndërsa vajzat janë gjatë gjithë kohës në pozicion vëzhgues. Këtë kanë bërë, janë më të urta, janë më të qeta, duket sikur analizojnë nga lart. Kemi edhe pak emocione. Jo, po mbase është paka shumë edhe ajo që ndodh edhe në jetë. Pra kemi kështu një shënjestër për të largu. Po Saidë, tani dua që ti mos t'ia japësh fjalën djemve, dua një koment nga ty. Nga një frymëzim momenti, në qoftë se secilit prej tyre do t'i bashkangjisë një frut. Cili prej tyre është cili frut? Oh. Seriozisht. Wow. Mund të zgjedhësh edhe perime. Okej, ke më të thjeshtë. Ke dhe fruta dhe perime. Është unë të portokalli aja për vetë. Aureli. Specë djeks. Bravo, është njëra gjë që më merri dhe mua, si specë djeks. Lidja. Duket shumë i ëmbël, shumë i dashur. Lëreshtry dhe. Faleminderit. Djali i tret. Mendoj rrushizi. I ëmbël, i mirë. Kurse djali tjetër bjond. Si pjeshk. Kurse djali tjetër... Portokale. Më pëlqen shumë portokalet. Më përqenë portokalli? Po. Më dhe unë përqenë ty. Ndërko që Saidja i vuri se cilit për djembe nga një frut bashkën gjitur që mund t'i përngjante më shumë, Saidja asërë nuk e krasove me një mollë, apo jo? Jo. Jo. Ndërko që në mollën e kemi dhe simbolin e përpusen. Por, jo më rastësisht, ju keni parë vazhdimisht që kamerat kap një mollë, që po qëndronë në të djastën time dhe jo më kotë është aty, nuk është një aksesor në studio. Në fakt, ajo mall ka një mesazh dhe do të cilë të razira shumë të më dha në studio. Unë nuk dua të zbuloj asë gjë më shumë, por ditë ju them që pikërisht ajo malla aty do të vendosë në peshore atë që mund tjetë dashuri e vërtet, apo jo. Dhe kjo do të akthej totalisht rrotën e përputhen. Leda, qëfar me ndonë që mund të kete ka mall? Po, mendova se në rrath par ishte molla e ndaluar, po më sa duket në fund do dalë molla sherrit. Dhe me aj sa po thua Megi, mendoj që do jetë një mollë e cila do testoj shumë karakterin e këtyre çunave dhe të këtyre gocave, qëllimet e vërteta që kanë në këtë studio, por do vënë në dyshim edhe ca të dhëna që kanë dhënë tek skedat paraprake. Okej. Okay. Atëherë e shikojmë, ndërkohë që ne ju japim edhe ju mundësinë që të reflektoni dhe të mendoni pse do të hidhni pikpyetjet tuaja se cili mund të jetë mesazhi i mollës. Unë dua që Saidi, ashtu si një 22 vjeçare që nuk është më shkujdesur mbase merr vendime më të çmendura të minutës së fundit, pa u menduar shumë gjatë, kam nevojë që ti të zgjidhësh një ngadjemt për ta ftuar në një kërcim. Kështu do ne testojmë pak kimin tuaj. Të ngrihem. Jo. Si? Të ngrihem të zgjidh. Të ngrihesh. Okej, okay, është Ledja, që ishte Lëreshtrydhja, ose Aidja. I ëmbël. Wow, që dorën. Boys don't cry under the influence.
somewhere down the line, words unsaid, will they undermine? Dry your eyes, everything's just fine. Boys, don't cry, boys, don't cry. Wearing thin, is it just for show? Ok, ju ndërkohë që ju uleni, unë do ta përqafoj pak Aurelia. Faleminderit. Skaj, nuk ka. Ha, më sa ide. Ju thua dhe speci kuqe dhe nuk e fton kërcim. Ai çfarë bën me Aurelia? Si u ndjet në kërcimin tuaj? Them drejt, unë e kam shijuar për vetë. Edhe unë shumë. Por Saida, ha? Po, Saida. Ishte shumë e emocionuar. Gati po dridhej. Më shumë emocion e kishit juar. A, po dridhe pa jot, kishë jam pa jot. Unë nuk isha fare, po fare emocione. Kishe fare? Fare. Ndjesha shumë mirë edhe po e shijoja. Nidam, dua të disi e gjykon ti faktin që Saidia zgjodhi Ledion, dhe në fakt jo Aurelio, sepse në momentin që është futur në studio, duket si kur shënjestra e saj mund shkonte tek Aurelio. Mendoj që ka bërë një zgjedhje të sigurt, po mendoj që në radhë të parë ka qenë pak e dyzuar mes dy djemve, edhe mund të ketë ndjekur këtë strategjinë që e kemi parë tani që dil me njërin për të bërë një cik, për të vënë cik në ciklet tjetrin, për ta bërë xhelos, për të parë si reagon. Kjo nuk do të thotë që nuk pëlqente, nuk pëlqen Ledion edhe nuk i intereson. Madje unë vura re në kërcim që tishe tërësisht e lëshuar për ta menaxhuar ai situatën. Po në fillim Ledion më duk sikur më shumë po shijoje këngën si këngëtar që je, sesa sa kërcimin, ëh, patë edhe ti këtë ndjesi. Jo, un po i shikoj ato dy ata drejtën. Por çfarë s'të bindi? Çfarë nuk të Biles më dha goca më dha një vajt të mirë. Ndërkohë që po vallëzon, por që s'ka problem. Të ndikon një cik mosha e Saides Ledio? S'pak. Unë jam suar me mosha të vogla, kështu që s'ka bën dyshim. Ju e ndjet këtë Aurelio ti e ndjeve këtë kimi mes atyre dyve apo ja fusin kot? Po. Jo? Zgjodhi një lloj mënyre, jo të gabuar, një lloj mënyre tipike për moshën e saj. Që do të thotë, se s'po ma bën qartë fare, ti thua që i ra shumë nga lartë. Që vjen futet në studio, me një lloj euforizmi, me të drejtuar gishtin, Aureli, Aureli. Okej. Dhe një lloj takimi, unë i shikoja me vëmëndje që gjitha, do me thënë nuk them të gjitha në një ko, po që nga filimi. Shikoj që vëmëndja saj nuk ka qenë asë një lloj momenti. Te Ledio. Po ka qenë të ty. Jo. Do të zhjithëm të dy Aurel pa mera. Të ngjallë edhe qikë më shumë atë pjesën e interesit tim. E po pas ka funksionuar, pra. Aurelio, shiko, vërtet, Neda, a ja më rapi se më duke cikur Aurelio do të vazhdimisht që të flasi. Jo, në që në përmës, më duke si ku më bënd të njerë kësë mua këtu, se në të mund duke në sikur jam njerë. Po pra, tani, pak e sakt ti thon, kur të vije dura dhe ti ta shijosh, po jo për se po tani po, e di si po bën ti që. Po dini dhe mua shkretin me ndonjë gocë, kërcej dhe unë shkretin se jam i mirë. Po jo, nuk është aty ideja, nuk është ideja aty, nuk është ideja te pjesa që u ku të dalu. Ja, por shumë ti pse se morën sa idem, pse nuk e ndalove këtë kërcim? Thuaj jo, ti e kisha me mua ja, a ti kërcej me mua. Hapësirën e kemi që të gjithë. Nuk ndërhyj për të prishur asnjë lloj pune, gjithsecili nga këta ka hapësirën e vet. Thjesht un jap mendimin tim, është shumë e thjeshtë. U mendoj se ajo e përdori atë lloj strategjie për të më kapur çik mua në vesh, kështu që ta shikoja pak më. Gjithë zjarë të mrejta,
Pastaj zoni Ledion se me bë xhelos Aurelion, po nuk e priste vetë që do shkoshin kaq shumë njerëz. Jo për xhelozi, jo për xhelozi, po pastaj ka ajo mendja na jeta tani, ajo thotë se ka për xhelozi, fare do të thonë ka një lloj drejtë. Ajo është fokusuar shumë në rrugë. Po mendoj shumë se e ka bënë me stil e vesh me po reagimin ton se askush nuk ja dha dorën kur erdhi, mendoj se prej stresit e ka marrë këtë. Ishte një moment shumë i vogël. Jo, do isha me ardhe me çelas jo da kash. Aureli vetë. Po çfarë të pëlqeu? Jam ato më çfarë të pëlqeu? Më pëlqeu pra. Çfarë të pëlqeu? Kush ishte skën jam marrim dhe komentet e këtyre. Kush ishte më për flirt edhe më ngacmos? Çfarë bëre për mua apo fakti që morë të për të pëlqyer? Si? Shikimi në momentin që unë hyra. Çfarë shikimi? Bëre ti shikime Ledionit. Ti si je do të më rfruti ti mua sa direkt fjala Aureli speci direkt smadhin që stena një speci indian ata që të helmojnë. E kupton, kush ja ta gjukojnë dhe të tjerë, ta gjukojnë qunat. Apo gocë, a marim gocët. Kush ishte më për provokus, më flirtus, fakti që bëri hyrjen dhe e drejtoj nga mua dhe tha, kujdes Aureli, diçka që nuk e kisha mendje, se nuk e prisja, se asnjës po më kushton dhe vëmendje, këtu po më meni të tërë shukë. Po edhe në latë kuptojmë sa idja që Aureli duhet pres pak, që dhe pasaj vete, del për kërcim, zjet për kërcim, Ledioni që asemrin e frutit nuk i thosht, nuk i gjente do të frut, logaritet, mos gjesh, fruta ka 1 milion fruta, të vim direk mundi. Një sekund, sa i dhe njërë se duhet presi Aurelio, ke një strategji, me do të kthesh në njërë të Aurelio, apo si është punë? Po, se tash është specie djeks, këshu që më tërheq shumë, por tjesh duhet i lë pak kohë, ta shofa koma më shumë. Gjithashtu dhe unë, Aurelio, nuk më përqente që ti ishe djali, që ke ankesa pas gjdo qiftëzimi të mundshëm që ndodhë këtu brënda. Po, të kesh parë, të shfaqesh atë egon të ndë mashkullore, që në qëse dikush më mërë diçka që ti e do për vete, po e shfaqesh unë egon, po që e në mënyra si... Po me gjipo, tani në mënyra, ta thashe, përdori moshën, ishte qështje moshën. Do përpiqem do gjej në Google një lloj formule si mund të bëhet një lloj ëmbëlsire me kështu me spec djeg. Shpresoj ta gjej. Që ta jap si formulë për herën tjetër. Po prapë do të zgjedh. Që ta ka shpërthy më dhe përputheni. Shiko, mua pëlqen shumë, nuk e di, nëse është janëfet e fillimit, por mua më duket shumë interesante kjo loja hidhe prit e konkurrentëve, duket sikur çunat e kanë shpallur të hapur edhe garën me njëri tjetrin. Shpresoj të shikojmë më shumë aksion dhe më pak fjalë Aurelio me ty e kisha këtë. Vajzat duket janë me synime të qarta. Ndërkohë ne ta mundua një analizë nga ty. Me çfarë ke parë? Çfarë parashikohet? Atëherë, unë mendoj që lufta është nuk priti fare për të filluar, ka filluar që në episodin e parë, që në momentin e parë që ti e nise këtë maraton. Më bëri shumë përshtypje marrëdhëniet e djemve me njëri tjetrin në Karshi Gocave. Pra, speci i djegës për Gabrielën ishte Ledio dhe ëmbëlsira që ajo zgjodhi ose fruti që ajo zgjodhi ishte Harrisoni. Por ndërkohë, për Saiden, ëmbëlsira që zgjodhi ku ndjehet e sigurt është Ledio dhe speci i djegës është Aureli. Pra, është një raport aq i koklavitur, është një marrëdhënie që nisi në mënyrë shumë të ndërlikuar, sa që mendoj që do duhet shumë kohë për t'i nxjerrë, për ta rregulluar dhe për ta çuar në vend. Një gjë është e sigurt, çuna mos flini, ty të këshilloj që mos vish këtu me solidaritetin mashkullor që kam respekt dhe mirënjohje dhe të gjithë të hasë, në fund fare do ngelesh pa ngrënë. E di, që do ngel, nuk është e thënë se dhe po ngelesh pa ngrënë nuk desa e gjenë në vende tjera, po problemi është që ka mënyra dhe mënyra për të bërë dikë xheloz, jo xheloz, si ta them, para... Duhet i gjej, nuk e gjej do t'i fjerë, për të trequr një lloj vëmendje. Po ti mendon se kjo është një sekond, më prit të flas, të mbaroj sa i da, prit një sekond. Nuk është se që ti vin, që me nuk e gjën të rrezikshme. O ne apo jo që me ta që erë par tani ne me 5 minuta e fjalën ajo tani i të merr të në kërcim. Po nuk e gjën të rrezikshme, s'le me forcë të tjetrën, pushon njëra pushon tjetra. Jo pushoj, jo. Kjarë në përkuthe, nuk jemi në parlament. Po nuk kam ardhur që të gjukoj njëri këtu dhe nuk kam, po nuk kam ardhur të bje njëri me sfatë. Nise, duhet anisësh me, më kupton, po më kupton shumë i që unë nuk kam asnjë logji për kundrazi dhe këto që i bëj unë i bëj të tërheq vëmendjen asaj se nuk i bëj për të bërë të tërheq vëmendjen tënde. Po ndërhiq për keq. Po i kthej një tip këshille, është tip këshilla që Sajda thjesht bëri zgjedhjen e tuaj. Shikoj, po të pëlqej unë në një lloj mënyre tjetër të tërheqësh vëmendjen, se unë do t'i gjej mënyrat e mia. Ta thash do futem në Google, do hap atje, do futem me spec djeks.
Edhe do i do ta them. Është shumë dukshme që është mërzitur, Aurelio ka ardhur. Një njerëz do me gjumin. Ka ardhur mbase me strategji, mbase totalisht i papërgatitur edhe nuk e di se çfarë e pret këtu. Ka dashur që të ketë një tërheqje me një vajzë, kjo nuk i ka ndodhur deri tani. Megjithatë, Aurelio unë mendoj që ti mos mërzitesh, ti je një djalë, dukesh një djalë me karakter të fortë. Thjesht të duhet ca përpunime të vogla në strategjinë tënde. Ju ndërkohë nuk do të jeni vetëm aty, sepse ne do të ftojmë konkurentin e radhës.